Na jem sulmus tash, se jem rus. Po. Po, rus me Austro-Hungaraz ndoket, sa di. Ki me sulmumon. Jo, për di ka edhe për një merë rusisht që po folka. Po, atë se go kjo la. Po, dhe unë im kanë CSGO. Hadë dhe djemë. Veç ku t'ja ka një skrejt me kash atë ndoj s'ta. Po ma brem pas ka qita në kjo. Alicia! E myta një menzi. Qëtu e ki rash vala? Që mumin tank? Hin ju na mumin. Po po, na e më të i. Qe po vejt, anë po vi me t'ju në tank mërna. Bra. Kush ma vje dhe vla killin? U ka gjun, dhe vese granat asene. Mhm. Po qujnë helm. Po i morë në vanë dhe bënjit në ku, ej. We have taken objective apples. Ane vane, ane. Ko, ej, dy gjënjit në ku, ajo mëjtë mu. Ane ta hesh. Mabre. Mabre se headshot ke, bre. Një dead. Qujnë, sa sniper. Që me me... Ku shko nga gjumë shtu mërë? Aeroplane. Ku shko toj gratin kas? Bën djemë du. Po bërë në ojgjë... Po e, po e dhe e këndërë. Në 72. Assist ma epi. Holy shit! Bravo, djemë, murëm. Kushu ka nga gjunë shto vërë? Aeroplane. Oh mërë Allah, e ka vëjë. Aeroplane të rëtë. Mërë temë, nërdoj, e rukë i pëmë, më palidhe. Mo! Qërë bre, ku konë? Shko nga marrë më cëjnë, jo. Mami, a pojip. Dhe kam jenë të e këkame, mama, së qërkë. Ajde, prejtë. A të pale, që gjëtë e ki, kejtë? Cënë, dhe unë. Ja furë nga pakë. Nisa gjyshtë ashtë parit dhe t'i ka. Shko të cëja, shko të cëja. Në kështë? Dhe cëja. Ma, bre, më së më delë në t'lumë, bre. Që përfa gush, Allah sa sene. Minus 72.
Ka TC, TC, TC. Ne, bude sve kao. Ko nije li? Gdje mana, tran. Oba. Oba. Ne, nam trano. Oma se li vreći vam ta broćet nije li, brate, tren je mrano. Hej, gdje mamu se, din ćuš duzme snipe me nol frimen. Ne shit. Stani. A poa? Kce? Po me shift ngova nomu mi. Pa jo, ko te bën zoom, e ta nije jasno. Aha. Monchi. Holy shit. E mure më cënë pëndovit. Po më jena të hop. Jem të hu bën tash. Ka më pene. Shukohem në Galacia, Galecia. Turqta? Ja, ja, të rust. Në për neva të join, mund është me... Po, edhe unë ina qashtu. Po, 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 a e një kote me kru krejt pa? Ja, valla që se janë nisë, gjem të tre një kohë, bre të... Për mur për roki me snipes për misë. Qoj kjo qori, për para kohë se mi. Zova në aeroplan. Kuku çfarë snoi pi ajo mor një on i çaj çart. Zova atë aeroplanin tjetër. Ten. Volten. Në murën të cënë. Në kërë bo poshtë të oja. A dhe të cëja. Left your server. E ku të të një më Fortnite, zë s'këna lu mu. A në murën oja. A dhe të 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 të. Trec. A, hupëm. E hupëm. Jo, se hupëm, se hupëm. Ja, putë, vesh, qfar kila gjeshtë. Ja, e morën këtë ojat, e cën, bëjën, këtë. Po ti dush me shkua pëtë mja morë. Në sekunda e kënë. Qdo shot, asne nuk bësha misë. Jo, bre, mëmi me 3 runde i ki, jo, vla. Me 3 runde i ki. E, kam une 53 giga mu ka shkarku. Mere, mere man, që mu e kam belqen, unë kum lujt sot jem knoq. E vet mja loj solo që po hi edhe po knoq ta. Minus 80 ja eke, s'pëndës. Edhe e morë mojën.
Bëna murëm, hada anë, hada. Ku është akë primit, është tu? Jo, të rritë me këta është. Këta është duja, sa isë. Edo. Ku qëfar tekniku më bërë një anë të? Që edhe anë e murëm, ome? E video, prana të pasin një plusi ga më rionja kuzë. Dektar clear. Bra, bra, bra. Që po ikin, po ikin. Po të pas, atër të pas mi. Atër të pas mi. E morëm, ba. Përbej që po më në YouTube. Aha. Po më në YouTube. Dër secured. Bra, bra. A që mani këtë? A të dhe që do të oja të remon? Aaaa, ku ku që partë mëjë një më bërë njërë? A ta ke! Holy shit! Të kom veç pak dy të asha tja? Ajme, të... Vasili, Vasili unë! Vasili. Iç kohë që a burë snipe, a? Vasili është një sniperist, ma. Zdi sa e në gjeti. Vasili, Vasili të rali. Po, ajo është rusë, ajo konë shumë sniperist i furë. Kushe ka po filmin e ti? Kushe? Kushe ka po filmin e Vasili? Aje është film që duhet me po gjithë kush, ma. Adi, nëse dëni me po film të mirë, këshu në gjitha. Me lu. Gjëllë më me sniper. O, sa njëri në të oj, aje, se kemi i dinë. E, ku duhet më mbush pluma, mërë? Që mumi, më ka gjunë në asi. O, myta të pohica! E, ku duhet më marë pluma, odjem. A thu duhet me dek për me marrë pluma a qysh? Kukue. A dy pluma i ka. Tëra be snajperi ku ka dal be tha... Non. Be të tink. Ja murëm edhe o ndjem. Ha që gjeta pluma, najt. Atake! Mega kill! Ti shpo piskosi! Oh, ma gjithë, njoni gjithë. Dridh një onë, ja.
Që si e bon a reload ndull njeri. Mos më del për para. Ti më mi. Mos më del për para. Ku e, në qaj e po ta marrë. A të bëjnë, a të bëjnë. Da marrë. A të se bëjnë, a shkënë. U, që far kili ma. Ma theja. Ai kombi, ai anti-tanku ku ka të më gjujt, nuk shon njëri. What? Bro, kush më shtoj, fan dejt, ha? Tanku, tanku. Tanku, tanku ka më gjujt. Da leshi nuk ka bon qaj tanku jo në bu. Qe dhe? Tonku, veç tonku ka në ardhëzën. Ndjeq të që më pas kam yt një kamper. Ndim, bravo. Që kjo legen. Del. Ku po ik legen. Pedel njeri. A tonke në nënë stacë. Të bëjë onë njeri, që ato e të drunët, ati në qash. Kuku e, në sko. Kumë ka që bombe. Vilost të vëtë dyrunëta, na fitojmë kitë loj, man. Lost attack, brothers and sisters. Part of our great country is beating in sympathy. I got din some more for your memory. Sure, një, dy, tri, katërdën. Kjo është sukses shumë i madh. Si s'kan mujtë në livrit për i neve. Me tran. Jo, këta janë tunë. Po da me tran tash reinforce. Po. Dënar forca. Që e, na vjodhën. Por tankin, benonën një qipsh. Let's go. Betë kanë epë në tren. Betë shkujnë me gjoj tren e tash. Bimë rënda janë. Dhe bëjën, shpimë rënda janë 3. Minus 93, okej. Minus 9 dhe njo.
Ju joni ku ka të vëzit aeroplan. Kush ka të vëzit aeroplanin? Mik puta man. Jakuz? Kush kun bë këta dët? Nuk e di. Vesh po mi vje dhe n'killat, man. Qysh mora unë jem të bëja, sepse si jem ka mujnë me mora? O, jem të shku, man. E si tash jem të me mora bënë? O, jem të dash me mora. A e morë atë bëjen? Jo, bre, se... Më kam zonë kesh mund. Më një të një. E, qëta është do atë një? Morë, we won. Wuuu! U qëllën do sanë, tre.